Ky kanal që përdoret për shkarkimin e urave të përdora, më përpara ka pas qëllime bujqësore. Në kuadër të projektit, qytetarët e Durrësit, aktorë dhe faktorë në vendimmarrjen lokale, të mbështetur nga Lëvizja Albania, ka mundësuar që Qendra Durrësi Aktiv për herë të parë të publikojë raportin mbi cilësinë e urave sipërfaqësor në këtë kanal. Kjo që shohim këtu është zona e ish-knetës. Dhe kjo është në fakt zona e studimit të vlerësimit e cilësisë së ujrave. Edhe pjesa hidrovore që bën mundësimin e pompimit apo thithjes së ujrave dhe nxjerrjes së tyre në det. Pjesa e kanaleve është bërë gërshetim i marrjes së mostrave dhe biologjike, po edhe i matjes së parametrave fiziko-kimik në bazë duke përdorur sondat multiparametrike, ndërkohë që në det bëhet vetëm monitorimi biologjik përmes bioindikatorëve, përmes algave mikroskopike. Pjesën e kanalizimit që janë pjesë e zonës së ish-knetës, cilësia e ujit dhe lekeqe, ka një ngarkesë shumë të madhe me nitrate, me fosfat, me ushqyes domethënë në përgjithësi. Është një mjedis ujor pothuajse anoksik, pra nuk ka oksigjen. Uji në atë kanal nuk mundëson një mjedis ujor të përshtatshëm për zhvillimin e jetës nga njëra anë, por nga ana tjetër, duke qenë se është shumë i ndotur, duke qenë edhe me një ngarkesë të lartë mikrobike, mund të bëjnë rrezik serioz, do thosha për shëndetin e njerëzve. Në të dy plazhet që ne kemi marrë, si përfundim, uji është i një cilësie, po themi, mesatare, por në fakt duhet të ishte një cilësie të mirë, për aq kohë sa ky përdoret si plazh nga pushuesit, po edhe nga vendasit. Për gjatë një viti, projektin të cilin ne po zbatojmë ka tërhequr vëmendjen e shumë qytetarëve që me takimet konsultuese të cilat ne kemi kryer në zonë, e gjithashtu me peticionin i cili është mbështetur nga të gjithë qytetarët e Durrësit. Ky është një projekt i cili me anë të lajmeve, podcasteve dhe dokumentarëve, të cilët janë projektuar në zona të ndryshme të qytetit, ka tërhequr një vëmendje dhe ka krijuar sensibilizim në lidhje me advokacinë drejt pushtetit vendor dhe gjithashtu problemet mjedisore dhe si ato ndikojnë në jetën tonë. Përmes dy video dokumentarëve, ne treguam ndikimet shëndetësore si pasojë e këtyre kanaleve të ndodhura në shëndetin e banorëve të zonave dhe nga ana tjetër ndikimet negative në mjedis. Ne analizuam investimet e ujësjelljes kanalizime Durrës në 3 zonat urbane, të Shkozetit, Ish-Knetës dhe Portoromanos dhe zbuluam se në 10 vitet e fundit ajo pothuajse nuk numëron asnjë investim. Nga ana tjetër, ujësjellsi ofron shërbimin e largimit dhe përpunimit të ujrave të ndodhura vetëm 47% të numrit total të abonentëve. Ndërsa Bashkia e Durrës për vitin e kaluar ka shpenzuar vetëm 0,1% të buxhetit të saj për investime në sistemin e kanalizimeve. Qendra Durrësi Aktiv, në bashkëpunim me Klinikën e Ligjit Durrës, mbështeti banorët e zonës Ish-Knetës, Portoromanos dhe Shkozetit, duke adresuar kërkesat e tyre për rehabilitimin e kanalit dhe ndalimin e ndotjes në këtë zonë. Na është adresuar si problematik fillimisht nga ana e banorëve të zonës, të cilët prej vitesh e vuanin këtë shqetësim, ndërkohë që kishin paraqitur ankesa, kërkesa, peticione institucioneve lokale dhe qendrore, problemi i tyre nuk ishte marrë një zgjidhje. Që ta ngrim zonin tonë dhe të bëjmë ç'është e mundur që ne të gjejmë zgjidhjen e këtij problemi. Është një ndër pikat kryesore jetike të fëmijëve tonë dhe gjithë të komunitetit. Fillimisht jemi drejtuar Bashkisë Durrës duke kërkuar që të merrte masa për pastrimin, që ishte çështja më imediate. Pavarësisht se kanë kaluar disa muaj nga momenti që është bërë kjo kërkesë, ende nuk ka marrë një zgjidhje. Bashkia e Durrësit në një përgjigje zyrtare ne informojnë se ka përfshirë projektin për rregullimin e kanalit në rrugën Azem Hajdari, në zonën e Ish-Knetës. Unë këtë lajm e përjetoj si në një gëzim më të madhin familjar timin dhe gëzimi më i madh të shëndetit për njeriu. Qendra Konsumatorëve Shqiptar ka adresuar çështjen tek Komisioneri për Mbrojtjen nga Diskriminimi. Kryesisht aty bëj fjalë për shërbime esenciale, bëj fjalë për ujërat bardha, për ujësjellës, për kanalizime të ujrave të zeza, për investime publike, të cilat i përkasin me ligj një institucionit pushtetit vendor që duhet t'i bëjë. Në asë konkret, Bashkia e Durrës nuk u përgjigj në shkresat e para, i ridërgohet sërish një shkresë e dytë ku ftohet subjekti që t'japi argumentat e vetë dhe të sjellë dokumentat provues, sepse në këto raste kryesisht provat më të mëdha i ka autoriteti publik.
Edhe në shkresën e dytë nuk patëm një përgjigje, vendosëm një gjop për mosdhënie informacioni, atëherë mbas edhe të parimit të kalimit barrës provës, u vendos që atëherë pretendimet ishin të mirëqëna dhe atëherë ajo zonë është e diskriminuar, për aq kohë sa nuk provohet që në atë zonë janë bërë investime. Dhe në këtë mënyrë, në bazë të këtij hetimi, u nxorri një vendim diskriminimi. Jemi duke vlerësuar dhe mundësinë për të drejtuar gjykatës administrative Durrës me objekt dy kërkesa kryesore, detyrimin për ta pastruar momentalisht, e cila do të sillte një përmirësim qoftë edhe të përkohshëm të jetës atyre banorëve, dhe pastaj me objektin parësor dhe përfundimtar që do të ishte rehabilitimi i kanalit. Ne i kërkojmë Bashkisë Durrës fillimin e një master plani për zonën e Ish-Knetës, Porto Romanos dhe Shkozetit, fillimin e investimeve për krijimin e një sistemi kanalizimi në këtë zonë, ndalimin e shkarkimeve të urave të papërpunuara në det dhe monitorimin shëndetësor dhe mjedisor të situatës.